Si persona i don ka qenë tepër i rregullt, tepër korrekt, në punë, në marrëdhëniet shoqërore, marrëdhëniet me eprorët. Një ditë përpara ai ka qenë në punë, ka realizuar detyrën e tij sipas programit që kemi ne në pastrimin e qytetit Tiranës. Dhe të ditën që është konstatuar mungesa e tij për të paraqitur në punë në orën 10, na shqetësoi fakti që nga korrektesa e tij e vazhdueshme, e prerë dhe kategorike në punë, mungesa e tij na shqetësoi. Në këto kushte kam urdhëruar punëtorët të shkojnë pranë banesës dhe nga komunikimi që kam bërë në telefon, më thonë që nuk është në banesë. Kam shkuar dhe vetë në banesë për të verifikuar edhe pyetur edhe komshinët, duke gjykuar që personi mund kishte në një problem kardiaka, në një smundje, duke patur dhe telefonin e fikur. Kemi tentuar të hapim derën dhe kam ndërprer veprimet e punonjësve të mi dhe më pas kemi denancuar në komisariat mungesën e tij kaq të dyshimtë.